Emocionet ndikojnë në shëndetin e njeriut. Në emocione bojnë pjesë hidërimi, gëzimi, brenga, mërzia dhe turpi. Sa i përket hidërimit, a e nxe dhe e thonë trupin. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar hidërimin. Transmeton nga Imam Buhariu se një njeri kishte shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ta këshilloj. Dhe ai është përgjigjur mos u hidhero, duke ja përsëritur këtë 3 herë. Të nderuar të pranishëm, kuptimi i këtij hadithi është se njeriu asnjëherë nuk duhet të merr ndonjë vendim nëse është në ndikimin e hidhërimit. Këtë e ka konfirmu edhe hadithi tjetër në të cilën thuhet, mos mendoni si ai që është i kapluar nga hidhërimi. Disa e kanë pyetur a ka ndonjë të cilën nuk e prek hidhërimin. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, jo, nuk ka, por ka të atill që gjatë hidhërimit e kontrollojnë veten e tyre. Andaj edhe nëse ata janë të ngjeshëm, ata e mbajnë kontrollin dhe nuk kaplohen nga hidhërimi, duke i shtyrë që të mos veprojnë kur janë në ndikimin e tij. Allahu i madhëruar në Kur'anin Fisnik tha, dhe ata që e frenojnë mlefin, e mposhtin hidhërimin, dhe i thali njerëzit, ky ajet kuranor argumenton se hidhërimi ekziston, por të njëjtën kohë e lavdëron ata të cilët i kundërvihet atij. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hidhërohej, kjo vërehej në fytyrën e tij të bukur, se fytyra e ti ishte e ndryshme si hana e plot. Njëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte thonë, hidhërimi është nga shejtani mallkuar, dhe ai është i krijuar nga zjarri, ndërsa zjarri shuhet me ujë. Andaj kur të hidhëroheni, ngrihuni për të marrë abdes, se abdesi e largon hidhërimin, uji e shuan zjarrin. Pastaj të nderuar vëllezër, një hadith që flet edhe për këtë është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha shokëve të tij dhe na porositi neve muslimanëve, duke na thonë, unë vërtet di një fjalë të cilën nëse e thot njeriu do ta largoj hidhërimin. Po cila fjalë është, ja Rasulullah, na trego se jemi kureshtar për me di. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur jeni të hidhruar, thuani me gjuhë dhe me zemër të pastër, e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kërkoj strehin për Allahu dhul xhelal nga shejtani i mallkuar. Kurse sa i përket gëzimit, karakteristik e ti është se forcon anën e mbrenshme të njeriu, duke i dhon ati energji. Por nëse gëzimi si ngjen i te i kalon kufit e saj, ai mund ta mbish njeriu. Shumë herë kemi ndëgjuar se dikush ka vdekur nga gëzimi i tepruar. Vërtet, çdo gjë e tepruar është ndaluar. Gëzimi për besimtarin është i lejuar. Ku Allahu dhul xhelal thot vetëm mirësisë së Allahut dhe mëshirës së tij leti gëzohen. Kurse sa i përket brengës dhe mërzisë, këto janë burimi i jetave të pafund. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka kërkuar nga Allahu dhul xhelal që ta mbrojë nga brenga dhe nga mërzia e tepër. Në hadith thuhet se kush lëngon nga këto dy gjëra është i predisponuar për shumë smundje. Mirë po, pa tjetër duhet dallimi në mes brengës dhe mërzisë. Brenga është diçka që presim të kaloj, ose paraqitet në ato momente, ndërsa mërzia ka të bëjë me një gjë që veç ka kaluar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përfundon të çdo namaz me lutjen drejtuar Allahut të madhërisëm që ta mbrojë nga këto dy gjëra. Ibn Abbas radiallahu anhu ka thonë, kush lëngon nga brenga e tepruar dhe dhimbjet, duhet shpesh të përsërit, la haula wala quwata illa billah, nuk ka pushtet dhe fuqi përveç Allahut të madhërisëm.
Tirmidhiu transmeton nga Ebu Hureyra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në rastet kur ishte shumë i brengosur i drejton të duar nga qielli duke thonë Allahu Akbar, Allahu është më i madhi. Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu transmeton hadithin vijues duke thonë nuk ka besimtar i cili është i goditur me breng dhe mërzi. Dhe i thot këto fjalë e që Allahu i madhërisëm nuk do t'ja largoj të gjitha brengat duke ja zavendësuar me gëzim. Këto fjalë janë, o Allah, vetëm ty të adhuroj. Çdo gjë që posedoj është në duart e tua. Urtësia jote është e qartë. Gjykimet e tua janë të drejta. Të lutem me të gjitha emrat me të cilët përshkruhesh në librin tënd të shenjtë dhe të cilët ua ke shpallur cili do nga krijesat e tua, ose i ki bërë të fshefta, të lutem që Kurani famë lartë të jetë gurë e zemrës sime, dritë e gjoksit tim, ai i cili më largon dhimbjet dhe ai i cili më largon brengat e mia.